Laboratorët e kultivimit të kanabisit nuk janë realitet vetëm në vendet perëndimore si Holanda e Anglia, po tani më janë zhvendosur edhe në vendin tonë. Përveç 10 mijë hektarëve tokë të mbjella me kanabis, tani kultivuesit po përdorin edhe metoda më të sofistikuara, duke kthyer ambientet e mbyllura në laborator droge. Policia e shtetit në kuadër të operacionit Volloder ka arrestuar dy punonjësit e OSHE, Vesfi Sali dhe Gazi Hoxhaj, ndërsa u shpallën në kërkim Klajdi Miziri dhe Klodian Omeri për shkak se kishin kthyer një magazin në laborator kanabisi. Gjithashtu janë sekuestruar 50 llampa elektrike, 100 bim kanabis të kultivuara në kubik dhe një sasi lëndë e dyshuar narkotike, kanabis sativa. Kujtojmë se ky është rast i përsëritur kur punonjës të OSHE përfshihen në rrjete të tilla të trafikut të drogës. Vetëm javët e fundit janë bllokuar 6 shtëpi ku kultivohet kanabis në Lushnjë, Tiranë, Kurbin dhe Sarandë, ku të përfshirë kanë rezultuar zyrtarë të administratës dhe në pranga janë vënë 10 punonjës të OSHE.